Sot Ramazani kalojmë, kanë ngellë disa ditë për t'i kompenzu. Kur është ma mirë me i agjeru? Nëse ditët që t'kanë ngellë janë me arsye, atëherë kur t'dush i kompenzan. Ma dje, edhe nëse t'shkon menja me thonë, po i zgjedhi me i kompenzu dimnit, se është dita ma e shkurt, s'ka problem. Pse? Se mos agjerimi ju t'i Ramazanit ka qenë me arsye. Në tjetër anon, ekziston rreziku, ndoshta s'kam ymër. Nëse tutesh se s'ki ymër, fillon me i agjeru me njëherë. Po kur do të agjerojsh, nëse është pa arsye, nëse është me arsye, do thonë, kur do të agjerojsh, plotësohet. Nëse agjerimi, ose mos agjerimi, ka qenë pa arsye, atëherë ton jetën me agjeru, nuk mundesh me i kompenzu. E çka me bo? Bon teube. Nëse dikujt i ka kalu në ditë e Ramazanit, e tash është kfjell, tash i ka ranë men, ku çka kam bo, le të bon teube, edhe le ta lutë Allah në Azze o Gjell me ja dhonë mundësin me kompenzu në Ramazanat tjetë. Allah e shpërblesht.